Tregtia me Itali në muajin janar të këtij viti shënoi një rënje të lehtë krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2014. Sipas raportit të Institutit të Statistikave për Tregtinë e Jashtme, shkëmbimet tregtare me Italinë gjatë muajit të parë të vitit llogaritën 19 milion lek. Gjatë të njëjtës periudhë të vitit 2014, shkëmbimet tregtare me Italinë llogaritën 22.1 milion lek. Nga të dhënat e Instatit, gjithsesi rezulton se Italia vazhdon të mbetet partneri kryesor tregtar i vendit, pasi shkëmbime tregtare zën 36.2% të totalit. Në vlerën e mallrave të importuara nga shteti fqinj, vendin kryesor e zën grupi i mallrave tekstile dhe këpuc. Importi i kësaj kategorie arriti për këtë periudhë vlerën e 471 milion lekëve, duke treguar interesin e lartë në rritje të biznesit për futjen në përdorim të makinerive cilësore, kryesisht për sektorët e industrisë tekstile, të materialeve të ndërtimit si dhe të prodhimit të produkteve agroindustriale. Ndërkohë eksportet shqiptare drejt Italisë llogaritën me vlerën 9.5 milion lek. Në janar të 2014-s eksportet nga Italia llogariteshin 11.7 milion lek.